Ashpërsimi dënimeve për sulmuesit e gazetarëve të ndryshohet, kuptohet legislacioni penal. Lidhja Demokratike e Kosovës vlerëson se ky degradim i lirisë së shtypit lidhet drejt për drejt me qasjen e qeverisë Kurti ndaj mediave. Për gati 4 vjet, pushteti i Albin Kurtit ka sulmuar gazetarët, ka denigruar mediat kritike dhe ka tentuar të hesht fjalën e lirë. Gazetarët janë etiketuar madje edhe si bashkëpunëtorë të Serbisë, se dhe janë përballur me padi strategjike, kërcënime, bojkote e thyrje të përditshme. Kjo qasje armiqësore ka krijuar një klimë ku institucionet nuk hezitojnë të ushtrojnë tryesni ndaj mediave të pavarura. Kujtojmë tentativat për të mbyllur televizionin Klan Kosova, sulmet fizike ndaj gazetarëve dhe kërcënimet e vazhdueshme në rrjetet sociale. Raporti i reporterëve pa kufi ka vënë në pa përpjekje të pushtetit për të kapur mediat, si nëpërmjet tryesnisë politike ndaj Komisionit të Pavarur të Mediave apo emrime partijake në krye të transmetuesit publik Radio Televizionit të Kosovës. Demokracia nuk mund të mbijetojë aty ku mungon liria e shtypjet. Prandaj kjo rënje drastike në indeksin ndërkombëtar është alarm për gjendjen e demokracisë në vendin tonë. Lidhja Demokratike e Kosovës konsideron se qeveria mban përgjegjësinë kryesore për këtë. Kjo situatë duhet të reflektojë urgjentisht. LDK kërkon veprime konkrete dhe të menjëhershme nga institucionet shtetërore. Në veçanti ne propozojmë masat si neve, depolitizimi i Komisionit të Pavarur të Mediave, pavarësi e plot e rregullatorit medial dhe nga ndërhyrjet politike, hartimi i legislacionit të ri që rregullon mediat, depolitizimi i bordit dhe menaxhmentit të Radio Televizionit të Kosovës. Për më tepër, duhet të garantohet edhe pavarësia detyrale e tij nga çdo ndikim partijak. Mbështetje financiare transmetuesit publik, ashpërsimi dënimeve për sulmuesit e gazetarëve të ndryshohet, kuptohet legislacioni penal për të parashikuar sanksione më të ashpra ndaj atyre që kërcënojnë e sulmojnë fizikisht e verbalisht gazetarët në vendin tonë.